Y yo para venirme acá tuve que dejar empeñada. Për të ardhur këtu u detyrova të rrezotrimet e mia peng, më kërkua 20.000 dollar. 39 vjeçari Ronald Galicia nga Guatemala tregon historinë e tij ndërsa ndodhet në strehen për migrantët në Casalitas të qytetit Tucson në shtetin Arizona. Pero como si las personas que nuk u besoja njerëzve që na morën, ata më futën në bagazhin e makinës ku nuk mund të merrja frym. Fal Zotit jam mirë sepse thonë se ata që futen në bagazh vdesin. Patrulla kufitare thotë se ky lloj aktiviteti i paligjshëm është pjesë e një biznesi kontrabandi sa miliarda dollarshe. Que hay muchos peligros asociados con el cruce ilegal. Ka shumë rreziqe që lidhen me kalimin e paligjshëm. Gjatë viteve kemi parë që trafikantët i shfrytëzojnë njerëzit, i braktisin dhe i grabisin ata. Fatkeqësisht ata përdhunojnë vajzat e reja dhe në disa raste ndodhin gjëra edhe më të tmerrshme. Cantidad de dinero. Ata kërkojnë një shumë parash dhe nëse nuk paguhen në kohën që kanë caktuar, të vrasin. Ata të vrasin nga dalë, të presin dorën, pastaj gjuhën, apo veshin, është ligji tyre. Le quitan la lengua, le quitan una oreja. Distrikti ligjvënësi demokrat Henry Cuellar shtrihet nga San Antonio deri në qytetin kufitar McAllen në jug të Teksasit. Donde mandamos a esas personas? E dim që këto grupe kriminale bëjnë parat duke trafikuar drogë dhe njerëz. Agjencia Amerikane për Doganat dhe Kufirin njofton se gjatë vitit fiskal 2021 janë arrestuar më shumë se 5000 njerëz që përpiqeshin të kalonin kufirin në mënyrë të paligjshme, të cilët ose kanë patur procese kriminale ose kërkohen nga organet e rendit. Autoritetet thonë se po përqendrohen tek njerëzit që e shfrytëzojnë financiarisht dhe fizikisht migrantët e arshëm. Pero trabajando así que sabemos. Po punojmë me autoritetet e zbulimit dhe të dhëna nga vendet e tjera për të siguruar që e vërtet përqendrohemi tek kriminalet që e shfrytëzojnë migrantët për arsye kriminale dhe ekonomike. Presidenti Joe Biden thotë se administrata e tij i ka kërkuar Kongresit një strategji gjithëpërfshirëse për imigracionin, ndërsa aktualisht vazhdon përpjekjet për të dekurajuar njerëzit që të kalojnë ilegalisht kufirin amerikan.